Tërmeti me magnitud 5.3 shkon krye qytetin e Kroacisë. Një tërmet i fort është ndjerë mëngjesin e kësaj të diele në Zagreb të Kroacisë. Si pas qëndrës sismologjike europiane, tërmeti ishte me magnitud 5.3 balë të shkallës Richter. Epiqëndra e tërmetit ishte 7 km në veri të Zagrebit. Si pas të dhënave, thellësia e tij ishte 10 km, nuk janë raportuar për të lënduar apo dëme materiale deri më tani.